5.60 antar të shoqatës së të verëve kanë vaditur tre bashki dhe 20 komuna në rrethin e Elbasanit. Konkretisht bëhet fjalë për bashkinë Elbasan, Cërik, Belsh, si dhe komunat të tyre, të cilët sipas antarëve të kësaj shoqate, që prej vitit 2002 nuk kanë kryer shlyerjen e saktë të detyrimeve financiare, të cilat ata i përfitojnë në bazë vendimit të Këshillit të Ministrave, nxjerrë në vitin 1997. Sipas tyre, pushteti vendor detyrohet çdo individi 830.000 lekë të vjetra, debit ky që në total shkon në rreth 464 milion lekë. Ata shprehen se disa herë kanë kërkuar shlyerjen e këtij detyrimi, por deri më sot nuk kanë marrë të ardhurat që i takojnë me ligj. Kemi dorëzuar një akt padi në gjykat, një akt padi me anë të cilës shoqata e verëve Dega Elbasan ka paditur të gjitha bashkitë dhe komunat e rrethit të Elbasan për shlyerjen e detyrimeve të prapambetura, si rezultat i mosbatimit të vendimit 277 datë 18.6.1997, nuk kemi të bëjmë thjesht me mosbatim të plot të vendimit. Është mosbatim i pjesëshëm i vendimit, sepse vendimi është zbatuar, por nuk është zbatuar në mënyrë të plot. Kjo ka filluar që në vitin, po themi, 2002. Padia në institucionave vendore më të larta të rrethit Elbasan është firmosur nga pjesa më e madhe e antarëve të shoqatës së të verbëve,